Përshëndetje, unë quhem Eriona Pica, jam koordinatore e zyrës së marrëdhënieve me jashtë. Bashkë me zotin Gazmend Shkrela, koordinator e zyrës së marrëdhënieve me jashtë, sot do të niset në Turqi një grup I liderëve të lëvizjes Shqipëria e Re. Djemtë dhe vajzat janë lider të të lëvizjes Shqipëria e Re, të cilët kanë punuar më fort për këtë javë. Çdo javë persona të tjerë, të cilët kanë punuar fort, do të nisen në Turqi për një trajnim në AKP. Si fillim ne do të lëvizim në AKP-n e Stambollit, do të bëjmë atje një trajnim të shkurtër dhe më pas do të nisemi edhe për në Bursa. Sigurisht në Bursa do të takojmë atje, do të bëjmë një vizitë në bashkinë e Bursës, ku kryetar I bashkisë së Bursës është zoti Recep Altepe. Rreth 70 deri 80% e banorëve të Bursës janë shqiptar dhe vetë zoti Recep Altepe është një shqiptar që është shumë I suksesshëm dhe gjithashtu po drejton një bashki që është shumë e suksesshme. Përshëndetje të gjithëve, sot është një ditë e bukur, është një ditë pushimi, po për ne është një pushim aktiv. Jemi në këtë moment për të përcjell liderët e Lëvizjes Shqipëria e Re, Partisë Lëvizjes Shqipëria e Re që kanë qenë më shumë aktiv gjatë ditëve të kaluara. Natyrisht, ky është një delegacion që shkon në rrallë pas rrallë për trajnim edhe për një shkëmbim informacioni dhe idesh mbi organizimin e fushatës politike edhe fushatës zellore të Partisë Lëvizja Shqipëria e Re në koordinim me Partinë për Drejtësi dhe Zhvillim e drejtuar nga lideri turk, kryeministri turk Erdogan, I cili tashmë I përket gjithë botës edhe gjithë njerëzve, jo vetëm Turqisë dhe turqëve. Jemi të kënaqur shumë dhe jemi krenar për gjitha të mësimet që po marrim prej shkëmbimit të informacionit edhe të ideve, po ashtu edhe të kulturës politike me AKP-n apo me Partinë për Drejtësi dhe Zhvillim. Shpresoj t'ja kaloni mirë edhe të përcjellni këtej gjitha ato informacione dhe eksperiencë pozitive që tashmë gjenden në Turqi, në Stamboll, në Bursa apo në vende të tjera të Turqisë, e ta përcjellim këtej me sa më shumë intensitet që të kemi mundësi gjatë këtyre ditëve të fushatës politike, po edhe në vazhdim gjatë kohës qeverisjes Partisë Lëvizjes Shqipëria e Re, si motor e Partisë Drejtësi dhe Zhvillim. Suksese, kalofshi mirë. Edhe inshallah ju bashkangjiten juve edhe grupet tjera të liderëve të Lëvizjes Shqipëria e Re në të ardhmen, në mënyrë që kjo rrugë të jetë e vazhdueshme, të jetë intensive në sukses, intensive dhe miqësi e vëllazëri me popullin edhe me komin turk.